Rusia ka deklaruar të hënën se janë arritur të zgjidhen të gjithë mos marveshjet me Ukrajinën për kalimin e karvanit me ndima ndërkoj që ka deklaruar se ende nuk ka një marveshje për ndalimin e luftimeve me rebelet në lindje të Ukrajinës. Ka qenë ministri jashtëm Sergej Lavrov, që ka bërë me dje se pas bisedimeve me Rusin, Gjermanin, Franzën dhe Ukrajinën, është të zgjidhur që e endimës humanitare me rreth 300 kamion. Nga Berlini, Lavrov ka bërë me dje se është arritur marveshje me kryqin e kuqin dërkomtar dhe Ukrajinën. Rusia dhe Ukraina patë një mos marveshje për hyri në kamionëve nga Rusia, që si pas Moskës transportojnë vetëmuj u shqime dhe ilace. Prej ditësh autokolona ishte e parkuar prangu kufirit me Ukrainen. Kjevi ka menduar se kjo është kali i trojës i Rusis për t'i dhënë armë rebeleve, një akus që për Moskën ka qenë absurde. Lavrove përshkrojë situatën në Ukrajin si një katastrofë humanitare, dhe deklaroi se një armë pushim është i nevojshëm për sa kohë që civilët janë vendosur me bombardime nga përparimi Ukrajinës. Me gjitha të Lavrov deklaroi se nuk është arritur as një marveshje për arritin e një armë pushimi. Konflikti 4 mujor në Ukrajinën lindore me mbështeta si pro-Rus ka arritur në pikën e ti kritike. Kjevje dhe përëndimi janë duke vëzhguar me nervozizëm nëse Rusia do të përdor trupat që janë vendosur në kufi në mbështetje të rebelëve. Rusia ka deklaruar se nuk ka as plan pushtimi dhe ka mohuar në dimën rebelëve.